Ky është momenti kur presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić u ndalua nga policia e Kosovës në rrugën për në banjë të Drenicës. Ai kishte planifikuar të zhvillonte një vizitë në këtë fshat të banuar me shumicë serbe, por një gjë e tillë u refuzua. Autoritetet në Kosovë kishin paralajmëruar se vizita do të bëhej sipas agjendës, pavarësisht kërkesës së Vučić. Ishte vetë kryeministri Haradinaj që njoftoi se kishte tërhequr lejen për vizitën e presidentit serb në zonën e Drenicës. Siguria e qytetarëve është mbi të gjitha. Kam tërhequr lejen e dhënë nga Ministria e Punëve të Jashtme për vizitë të presidentit serb në zonën e Drenicës. Ky vendim hyn në fuqi menjëherë. Ndërkohë, dhjetra e qytetarë ngritën barikada të drujta në autostradën Skënderaj Mitrovic, të cilave më pas u vënë flakën. Ata bllokuan me mjete të rënda të gjitha rrugët që të çojnë në banjë. Në fjalimin e shumëpritur nga serbët e Kosovës në sheshin Car Lazari në feri të Mitrovicës, presidenti Vučić përcolli mesazhin se marrëdhëniet mes shqiptarëve e serbëve duhet të ndryshojnë për hir të ardhmes së dy vendeve. Dragi serbi sa Kosova i Metohije, këtu para jush po e them shumë hapur se nuk kemi asnjë plan për zgjidhjen e çështjes me Kosovën dhe Metohinë, por nuk jam shumë optimist rrëth kësaj. Nuk dua t'i shaj shqiptarë, nuk dua t'i shaj as ata të cilët më kanë kërcënuar, mua dhe popullin tim këtu. Ideja është që të ruajmë popullin ton, institucionet, dhe ideja është që të ndërtojmë ura me shqiptarët, të tjerët na dërgojnë në katastrofë. Duhet jetojmë pranë njëri tjetrit dhe prandaj do të bisedojmë. Në të ardhmen duhet të arrijmë kompromis me shqiptarët. Zërat për luftë me njëri tjetrin janë prralla. Vučić u kërkoi falje serbëve të banjës që nuk mundi t'i takonte, sepse siç tha, disa njerëz i bllokuan rrugën. U kërkoi falje serbëve të Kosovës që nuk kanë mundur të vinë në këtë tubim, sepse disa njerëz i bllokuan të gjitha rrugët, dogjën goma, dru, gjuajtën me armë, sigurisht që të fiksojnë dikë. Ata që jetojnë atë dheun e tyre dhe askujt nuk i kanë marrë asgjë. Sa i takoni desë presidentit Hashim Thaçi për bashkimin e Luginës së Preshevës me Kosovën, Aleksandar Vučić tha se kufijtë e Serbisë nuk do të ndryshojnë. Policia ishte në gatishmëri të plotë gjatë gjithë qëndrimit të presidentit të Serbisë në territorin e Kosovës.